Burimin nga pjesa blu e opozitës bëjmë dije se krerët e lartë të Partisë Demokratike, veçanërisht Berisha e Basha, janë bërthyrë nga frika bashkëpunimit të Lëvizje Socialiste për integrim me Partinë Socialiste për të bashkuar 84 vota për KLP-n, KLG-n dhe shkollën e magistraturës. Ndaj edhe kanë ndërtuar një skem presioni ndaj parti familjes mafioze Meta Kryemadhi, duke i rikujtuar disa nga krimet e kryera. Nëpërmjet të llallëve të tij, Sali Berisha i ka dërguar sinjal të koduar për të qartë Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit, duke i kujtuar aksidentin e bërë 4 vite më parë, më datë 6 korrik 2014, ora 21:45 minuta në aksin rrugor pranë fshatit Bilalas në Maminas. Në kthesin e gjirit të Lalzit, ku makina zyrtare Ilir Metës, kryetar kuvendi, sipas denoncimit të bërë më 8 korrik 2014 prej Partisë Demokratike, ka shtypur komsorin 19 vjeçar më Lohja, pas të cilit shoferi Metës është larguar me urdhër të Ilir Metës, duke lënë viktimën në rrugë dhe duke mos e raportuar aksidentin në polici. Por 49 orë më pas, Partia Demokratike është informuar për këtë aksident me pasoi vdekjen e 19 vjeçarit për lënjen e tij në rrugë dhe fshehjen e krimit prej eskortës së Metës dhe policisë së Durrësit. Ndërkohë që Lëvizja Socialiste për Integrim, zyra e shtypit e kryeparlamentarit Ilir Meta dhe policia e Durrësit dolën me versionin tekst kopje se Ilir Meta nuk ishte pjesë e këtij aksidenti me pasoi vdekjen dhe nuk ka pasur asnjë dieni, por ishte shoferi i tij, oficeri gardës K. Braho, i cili udhëtonte në zonën e gjirit të Lalzit në ato orë, por jashtë orarit të shërbimit si eskort e kryetarit të kuvendit. Mirpo, Partia Demokratike dhe qytetari Digjital i Saliut akuzuan policinë dhe Ilir Metën për bashkëpunim në fshehjen e krimit, pasi eskorta shtetërore e kreut të kuvendit në datën dhe orën e shtypjes së 19 vjeçarit Lohja ka qenë duke shoqëruar Ilir Metën drejt vilës së tij private në gjirin e Lalzit. Po citojmë një pjesë nga deklarata zyrtare e Partisë Demokratike datë 8 korrik 2014. Ky aksident vdekjeprurës u kthye menjëherë në një ngjarje të rëndë kriminale, pasi për 48 orë Ilir Meta arriti ta fshehë ngjarjen duke përpjekur të mbyllë punët me policinë, prokurorinë dhe familjen e viktimës. Përpjekja për të varrosur faktet dhe të vërtetën në shakt mafioz është sjellje prej Pinochetit të Ilir Metës, ku jeta e një njeriu nuk ka vlerë, ku me para dhe me forcën e pushtetit mund të blesh gjithçka. Nisur prej zërave që bosi Lëvizje Socialiste se për integrim po e përdredh bishtin me Partinë Socialiste, ku pola mafioze Partisë Demokratike ja ka kujtuar Espinozës Ilir Meta këtë rast aksident krim të fshehur, duke bërë presion para lajmërues për të mos guxuar të bashkoj votat në parlament me Partinë Socialiste. Ndryshe do të publikohen fakte me zë dhe me figurë nga ajo dosje e mbyllur, por do të jepen edhe shumë letra të bëmave të Ilir Metës të panjohura për mediat dhe drejtësinë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.